gjëra unë nuk bëj gabim. Po. Në ca gjëra unë nuk bëj fare gabim. Në disa sulme që unë i bëj në lojën time. E di, po po tham, gjithkush është i gabuar, më kupton. Në lojën time unë i bëj sipas lojës tënde, unë them të çka kam parë te loja jote. Po. Kaq. Në momentin që unë flas për lojën tënde dhe të shoh ty që je në tokë me lojën tënde, që mundohesh të bësh manovra, po ty s'po të ecin më manovrat. E di, vështirë po, po të provon. Ai kupton ti, unë gjelosa. Unë gjelosa edhe këtu më fut. Ja, çfarë që ka thonë, që është okay, bjen që hej, gjelosa për bukurinë. Zamar, unë jam e bukur, unë kam trup, unë kam kështu. Mirë, këto për trup, jo, këto s'kan trup zemra. Se wow. Qofse ti flet për bukurinë, ti s'ke trup, ti s'ke dy me në kokë. Kjo është gjelosa, ose kjo është e bukur, kjo është yll, kjo është shto, e çka? Po, është e bukur, moj. Është mërë, unë e bukur, sot i thash Adri. Moj, sekund, moj ti tjetër, është e bukur, është tjep ty, tjep ty për të veshë dhe brekë, se s'ke qatë veshësh. Ty, ty tjep dhe brekë për të veshë, se nuk e qatë veshësh. Edhe i rritër konë nga pasë, si bubi vogël, si fmi, si me qënë fmija. Ajo nuna, ajo të e ti fmija. Qatë veshë, jatë veshë të zemër, zemër, mani kulo këtë, halba zemër, edhe Kaq, unë po them jam pa vlerë, moj. S'kam pikë vlerë, unë se ti. Në gjitha rrobat ka fillu t'ja veshi, do me thënë ja për qëfar i rrinë nga mbra për ti. Shko, moj, ande se unë ty nuk të mbaj asë në fshish, asë në lashë që rapet. E jo, më të bëju në strategji me ty, ti e dobet, ti e dobet në kokë, në trutë vogël. Zdi, nuk ti për qëfar gjë jetë rëndësishme, mund të kape mund me ty. Fleti një rëndëm, rishive me ka derin se e lu, rishive, po hikë moj peshkë. Se lu në vetë. Po që e du e. Po është zëtë në e. Peshku ka. Kur ti jam peshkë, edhe peshku, përdoj për memori, ke pare su shatë atë peshkët. Vitamin. Po. Bravo. Vaj peshku. Vajnë e peshku të ne përdojnë për të na forcuar memorin. Kjo e ka trupin e peshku në momentin që peshku shkon të grepi. E këpëta? E angri. Kjo këtu është mandja. E këtu t'i thush pizza vitamina se në base forcoash. Shkotion, unë se dija me ndonë, asë me ndonë. Qampe, po ti që kur ta futi buzi normalisht e ti s'me ndonë me, është pa diskutushme. E pa diskutushme. E njëve që i tha, sot ka bli? Jo. Atër i tha... Si shë? Atër i që ato qatë pjesën, tha kështon, dhe kështë në kompani, a jo, jo, nuk jo, kështu që ka së në të ti, ka tha të prej me atë, kështu, a dhe që bëna gjejstin që kështë me nja, nuk do nësë me një, me shmit ato e kështu, okej. Në mund jam shumë e keqe. Po në mazi si fole dikoj në. Sti, së më janë këtë pjesë, ma shta se ke po kur të dhënëna me dikan që nuk të shah. Unë e kam që ta. Asë unë të shah? Unë nuk e shah, më qatë përsa. Nuk u bon ashtë ta puna që ka shpel, që unë e mësë me pa, po unë e veç ka dalale dhe e këqyri. Edhe këtu fola, vetëm veç për që ta më mirë në një sandi, sa ta kena morë, sa, ama sa mini bucin tha dhe merre titana, ma vëden, këj tha. Që i kotë kjo dy. Me jep mini bucin, po. Aja tha, i tha me anglisht, tha buci është shumë i parreq, shumë nuk e ti farë fjale. E tha, për ty kishë me në, ti më nëshme marrëve që ato santi, ama, a di më njerë janë njëse me kungja. A di me full. Dhe me thë, dhe me thë. A di shka i thash këti, thash kja pas ka thonë, thash fiturën, thash bucit. Do me thënë, më po të më kaqë. Shmetu më shumë, kanë dalë fjallet e mija, kanë dalë fjallet e mija. Thash fiturën bucit kjo, thash se... Më falë, kanë dalë fjallet e mija, por unë të kam thënë ty, tani që kjo, e kur të kam thënë ty edhe bucit, shumë po më përpare që kjo nuk ka karakter. Kjo vetëm femër me karakter, nuk është kjo s'ka. Kjo nuk e di asë qa është thejlbi, asë baza. Pse më kjo e bucit? Nuk ka karakter, kjo ka vetëm gojt flasë. Vetëm kaqë. Vetëm kaj, që kur kapet, që është e bukur kjo tjetra, është, këto janë të dyja. Për të shty,
për të shtyë, për t'i nxjerë vetëm për mis. Jo, unë për kuptoj që ne i pasojnë kundështara. Tjetra, tjetra, ta theme dhe shë. Ai, kore. Kjo pati letra në smenitë me të aty edhe të thash. Edhe kjo dhe kjo, edhe nona dhe. Ok, edhe të thash. Kjo, mund t'ket atë energjin që thuti, që e kam pas edhe unë me këtë. Po kjo, këtu e kërë nërë kjo, pritë. Dhe shohësh. Si që të reagoj sot ka për të tragu për sëri kjo të bajma. Kjo nuk është fair. Të beton. Qëkoj të marrë dhe qëka. Ok. Kujtë shu? Në tualet. Në tualet. Se kam të zanë që mos më i vëtë dhëmë dhe poshë, që mos më preke dhe më të lartë. Ca herë që i kam harruar, më janë gëzirë e këtë. Se unë shtëngoj dhe më të nashtë. Në të jeshtë të temë. Më kështë e trajtë. Me vetë. Edhe me kjo këshu ka për të tapur. Pritë, të bimë në vetë që ti kësë ke për të batë. Më ndohë të vidita. Kërë, ka për të fillu të njofi këtë tjetë. Kërë, ndo? Po, do fillu të njofi këtë tjetë. Më bajë më këtë. Natën. Sepse ka për të fillu të tjetë. Po, a di? Gjëtë mune për të tjetë. Nuk vrejët me e në sama. Do jetë në bonë, sepse me personin që ka ndarë, me njofë një në fillin, arritit a njofë në fund, se do më njofë në fund, zdo men, dhe do thotë se kam bërë atë gabim. Që, adin, që kova pra, që kova, nuk shkjova kohën, dhe e shpe, e disim dalin lafet, mbatë,